Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, Muharrem. Si je? Më fal. Më kanë gjit, po më. Po, mikrofonin e ki gati që edhe gungjë ku e ki këtu. Mirë se erdhe. Më fal Bajrami. Paç faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë se erdhët në studion e. Dhe Muharrem vesh ktheu pak. Mirë se. Ashtu bravo. Mirë se u gjeta. Atëherë faleminderit shumë që na e mundsua, takohemi edhe me këtë vetur fantastike. Po, është kënaqësi edhe për mua. Se për me reklamu reliktet e vjetra. Kjo është i ka 53 vjet. Kjo është prodhue edhe punën mirë, si sa hoti. Tik-tak, tik-tak. Dugagjinit. Po, e Dugagjin është... Dugagjin Dojqiqit. E tina është vetura. Une jam të edin mjeshtër i tyne. Po që ato përdu me të pej, qysh ke nisë, krejt, pse të katër hetë Volkswagen-i si Volkswagen me riparu, me ndrejqë edhe me qenë mjeshtër i tëre? Unë në vitet në 84, një shëk një Laz Maliqi, më ka ble një, veç më ka thonë, ajde me riparët e, biri parët e ajde me rekerën, se aje ka pas një shumë të mirë, e ka pas qef, të një e këna morë. Edhe me që ato unë jëmë, me që atë kërë, një më konë shumë marakli, në vetura, edhe herë e këmë prish, herë e këmë ndrish, dhe e riso e mësu. Nja dy vjetë këmë bo pruva. E këmë posë dhe një liber tina, që të regon pej që është lahët kërri, dhe e kur bohët e reparim gjenerat. E me që ato unë jëmë shërbyje, edhe bahot kërë e kanë lonë favin, të një unë e këmë. 84-tës, deri në luft, mo e din që shke situata, i lanë njerëzit i gjyëtën. E tash, në Prishtinë janë dikun një 20 copa, po shumë ka mrena të mbyllën si qesin heqë. A si qesin? Jo, si qesin. E që pirujnë kështu ka shumë me gjelezia? Nuk e di pse. Kë avokati, Avni Gjakova. Avni Gjakova, ok. I ka dy copa, shumë të mira, po i kam shenë me hëmë edhe i kam përgësë. Po nëse i ma i mbyllë këto, a prishën ma shpejt? Ja, nuk prishën, po së përdojnë me i qitë. Bova ki që dojnë me i rruë, mës më prishë, kështu që... Zdojnë me ekspozu? E patëm edhe festivalin... Oltajmerin. Oltajmerin e Prizrenit. A ketë në Oltajmerin? Shtunën, po. Këmë marë pjesë me këtë veturën, mirë shumë. Aty kanë marrë pjesë një përmi 50 kere, pej Gjermonie, Zvicre, Slovenie, Macedonie, Molizie. Kroaci e tjetë. Shumë veturat të mira. A ke me e mira kjo? E venin e pare kanë posë këta, se ka posë mas shumë të. Jënë kënë dikun 3 mëtë Volkswagena që kanë marrë pjesë atë. Qëka e bënë veçantë këtë veturë? Si pas... ekspertëve, po eksperti edhe te. Po. Edhe pse është kaq ikonike? Edhe këtu prodhimet e reja që kanë dalë Volkswagenit, mu i me thonë që nuk i kanë, pasarësit e ti nuk i kanë, hisë nuk i nukon ofër ti. Kjo është e veçanë se është e thjeshtë, pej 38-tës, kur ka fillu e Volkswagenit, por asë një element nuk ndryshu. Zera? Hiq, kur gjësë ndryshu. Edhe, kjo e ka ftofjen e ka me ajrë, nuk e ka me ujë. Oke. Që e ka një karakteristikë, për shamull, grahi ka dalë sa dush, kjo se ka gojlje. Apo këpëtën? Po. Së kërë të kjerët që jenë me ujë, me grahi ka dalë, ato e ka. Po, bashkë. E kjo, nëjse shpejtësine e ka maksimale, së është kërë shpejt, është kërë për qefi, këto mas shumëti e karu izolimi mirë. Me po që farizëllimi ka fabrikisht që shu ka vonë, se tani kur të prishën e kur ajo diçka tjetër. Izëllimi edhe njështë marakli i ka në rrugë. I ka në rrugë. Ka qeni për hopën në botë, shumë? Shumë. Dikon përmi 25 milion që jenë prodhuë në këtë botë. 25 milion. E di që ka vetura të cilat... Jo, gundë... Ja, pusht, ja, po që, nësë ngrepa.
kryshtore. Çordor, nor, nor, çe motor. E motorën. Oh, e paske. Edhe paske, po, paske are. Jo, nuk është hale, ne kemi një halo me investun to, me pastru, me rregullu, me idis, po do shto që ku ku mu a po po gjinën pjesë për po, ta, e di që po gjinën në vështërsi, në vështërsi. Jo, jo. Në Evropë ka në Argentina ka, ka vazhduar deri në vit. Andani mor. Jo, u provu kë Brazilia dhe Meksika kanë marr licencën për Gjermani, kanë blerë fabrikën për Gjermani. Po. Për 76-s e tutje deri në 2003-ën u prodhun në Brazilia dhe në Meksikë. Kështu që pjesë po kanë në Danimark. Ka me shumicë pjesë te na sko. Është shumë e nevojshme ka një shitore tyne, me pas pjesë tyne, po nuk ka të na, as ka në Macedoni, Macedoni ka pas, po tash s'ka, veç në Turqi. Pe Turqi e po nuk po jenë, pjesë nuk po jenë kvalitet. Jo, a? Jo, nuk po jenë kvalitet. Po prodhohen në Kinë, nuk jenë së kur për para, po kur s'po ki rrug dalje, po duhet po. Mi përdojnë. Qfar gjendje o kun kjo vetur? Kjo vetur o kun, kjo vetur o kun, për me, me hu, gjujt. Me gjujt pështë. Po ajo është në dugajgjinë shumë marakli, edhe unë i kom një muhe, kështu që e kemi pru deri në këtë gjendje. Në vëzitje, unë e kom vëzit si loj vetura, që përmende nuk është i shpejt në shta, po jo. E ka një falë lezit, e ka një knashti, mi lëtë, nëse e vëzit një kohë, këto s'mun është me lonë mu. Interesant është. Unë që po thonë, po i kom pyte shumë njerës që i kanë postë, ai nervoz, kjer tjetër nervozit se skoqore se me këto së në krynë të gjitha punë, përshaj me shku edhe largë me shku se ka problem, po është i mirë shumë vëzitje, mu më pëlqen. Sa, ajde temi, sa fosfagena til, tipit til i ki reparu dhe retar? Ose i ki ndresh? Nuk ku mojt, nuk ku mojt në i farë evidencë, se veç pej vitit 84, deri në luft, përmi 200 copa. Duhet me konë. E pas luftës? Pas luftës jenë shku të ra. Që tash në Prishtinë nuk i ki 20 copa. Për shumë laj që e ka të regullu me lenë që aty mos s'ka nevoj për, për mjeshtër. Apo ka, se po du bet pyt, se e pyta dhe atë Gjermanin, i cili ishte me Mustang në Old Time Air Festa, diçka veçan këtu, tha që po shoh, tha që njerës të ri kanë fillu me, me ble veturat vjetra, me i riparu edhe me i dosht. Ko gja shumë? A është qashtu? 90% fest që kemi në kontri. 90% në kontri. A na bërë mu dalu kjo prej vendeve të tjera? Djentri në kontri që jenë marë me, me kësa punsh. Po, si pas personajit cilin më patëm edhe në storje, Marka, zdi që e patëmnin, tha që është prej vendeve më të veçanta dhe prej mbledhive më të veçanta në Evropë për faktin se nuk she njerëz të më shumë të cilët vinë me vetura të vjetra. Se zakonisht ata të cilët ishin prej Slovenisë për shembull, shumica prej tyre është që 12 vjet që unë i takoj, njëjtit persona. Janë më të më shumë. Po personazhet e Kosovës të cilët ishin, shumica ishin 25 deri në 40 vjeçar, kështu që po e shohim që ka një përhapje ose një dashni shumë të madhe për rinia shumë shumë i preferojnë. E kemi pas që edhe këtu në studion e emisionit në mëngjes, bile shpesh kemi bërë dhe humor me ta që më të vjetër kanë qenë veturat. Po, sa ata? Po. Ata rreth 20 vjet, vetura 50-60. Ka qenë aty në më duket kjo apel, 80 vjeçar. Po, apeli. 80 vjeçar. Kështu që 40, 50, 60 vjet ka pas. Ku i ka defektet kjo? Po si çdo si çdo vetur, defektet vonë për mirëmbajtjes. Po. Nëse e man mirë, shumë më pak ka. Po. Defekte. Nëse nuk e, nuk kujdesesh për to, defektet janë asnjë. Cila ka qenë historia e kësaj veture? Sa familje kanë pas, kush e ka, ku është marrë, ku është ble? Ka ardhë nga jashtë? Është, jo, jo, nga jashtë. Gjdo arë në Kosovë? Nga jashtë, nga jashtë. Kjo o prodhuën në Gjermani,
po u prodhu edhe në disa shtetet Evropës. Dhe na u konë në Sarajevë, është montu. Nuk u prodhu, po është montu. E narë pjesë gjitha dhe është montu. Shtu që ishë Jugoslavia u furnizu 5 Sarajeve. Shtu që... Kjo, pasaj ka ardhë në Kosovë. Po, bleja atje, u bleja. Po, për qëtë veturë. Jo, për këto. A, për këto. Veç Andresh, për këtë veturë që nuk e di. A, nuk e di, misë përbes nuk e di. Po, shumë që është edhe me toga të rëndom, ta? Po, kështu që pas ka qenë këto. Pas ka qenë këto. Këtu, këtu. Jese e Kosovës vendose. Po, po. O, gja jam, indjeri, e ka pas një veturë tirë dhe më kujtuhet gjunam vjen që ka nejtë pas vdekjes ti, ka nejtë një kohë shumë gjatë në bërë, deri sa më është deshtë me largu komplet, sepse nuk është përdojnë më, po e këm pas një falloj qefi kër jem hypën të kohën. Një kohë dhe kemi injëru pak këto veturat e vjetra, si kemi dosh... Po, mas lufte, shumë jenë kesh trajtu, jenë hullë. Shumë të mira i kanë pas, i hodhe njëzit. Mas kjerëve, treja, mas edhe i gjëjtën. Shtu që së konë interesu më kërkosh. Për mi në zetë sopa i këm gjuhë. Që jenë konë gjysa gjenë, gjysa... Po të mullë? Po, përshojnë pak edhe... Po, po, orë, në orë. Ullë, gjëmë marë. Kësaj veture, unë mullë për mas nuk e di. Jo, që unë e ullë amë. Jo, që? Se pak problem. Që i unë. Ljullë që është pak ma i shkurt. A ti për pora. Se që orë më. A, dhe. A, për... Me ti është, a? E, a për gradi? Ja, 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 s'pi grajmë, se s'ke... A, veç që veç më ullë, a? Ullën për rina është të? Ani, ani, Irem varet pe i pronarit. Me i farë farë filmin, e farë se kjo erë nuk qëtë. Mrena, mrena komplet këtu pajisjet e vje, që ato original, cilat kanë qëtë? Mrena, jo, mrena kjo është vnu i ri. Po, po, kjo, po. Këtu treja, unë jo knej. Qështu? Qështu? Pa një farë kastofon. Ama kastofon i vjetër është, a? Jo, që kjo është i këtina, që kjo i këtina, këto e kalon të është, përdi. E ndrën, kur t'ka qef? Po, e ndrën, po. Kur dojnë me zmadhu më... Katër shpejtësi... Katër shpejtësi... Shpejtësin për mropa... A i ko që të... Burin i alipa më në gjitha. Kë, për shemull, që të ka ventilimin për me tërë gjomin, që të ventilim për mrana nuk ka. Atërë nuk ka pos. E është, ja, ja, është fosfageni fundit, 1303, se 4 lëje në tyne. Cëllat jenë? 1200, 1300, 1302 dhe 1303. 1303 dhe 1302, tani i ka zavendësue gothmishi. E ata kanë edhe ventilim për mrena, për fladitjo ose menzej. Kanë ventilim. Ky nuk ka... Në zemin të mire ka, po me përputh mirë, mësë me rrjetë kërkun. Burin ku e ka, se po vetë gunë, ja? Që burin jeshtë. A që kështë? Ishtë dhëtë mi dhëmë kontakt, se... Veç po mi mërë s'tu kom zhakë, se një një s'ki gojle. Mëski gojle, ishtë mësë të tëtë për atë. Jësë të të më teke, pa jashtë ishtë për ti. A i ka original mërë këto qëto kilometrozha, që ka kjo 20.000 vesh të kalume? Ja, nuk i ka. A i ka edhe njerë? Nuk i ka, i përserip kë. Se i ka, këto numrat nuk i ka 6 shifrur. A, deri 99 paska, deri 99.000. Deri 99.000, 5 shifrur. 120.000 të kalume paska. 5 shifrur i ka, po, 5 shifrur i ka, e tani i përsit pe i zeras prap. A ki bu rrug gjota me të? Kumë bo. Sa? Me të jem konë Beograd. Mas lotin Beograd jem konë. Për një problem e kumë posë. Shëndetësër. Edhe i më shku atje në vitin 83. 83? Po. Po i bjen para... Dhe atje, shkon me ta mund më shku. Ku dush me ta mund më shku, veç nuk bën me vëzit shpejt shumë. Nuk bën shpejt, e ka të caktu me sa. Bosë kubikoshës, sa me vëzit, se është stufja me aere, shpejtësin e modhe nuk e dërën. Për ndryshe, për kështu kadal, ku dush shko. Kanë shku edhe në Arabi Saudite, njështet me ta. Kanë shku edhe në Sahare, edhe në Denin Kimi. Për në Afrikë, po, po, po. Snin, heqë për kur gjo. Qëka është një farë thonje që për këtë fosfagenin? Që në qëfse ideja është që është maru për Saharë, mënyrë që mësë përshpenzu ujë për fëtokë. Hitleri e ka pej
Ferdinand Porsche, është ai që ka konstruu këto. Më spore ka prodhu. Ka kërku një kerë për popull. Po. Me qenë minë zonë 12 dhe 3000, edhe me qenë dhe 100 km më shku nërë, edhe me koni lirë. Okay. Do më honë me përbalu popullit për me bli. Edhe ajto e ka, ka konstruktu. Këto. Edhe pe atërshit mo, shumë pak ka pej 1938-es, pa ka ndryshime. Gjom, unë e kom bojnë në vitet 1900. Ka qenë në gjyrë hini një, në vetur, pa ta vuz të pistoreve të para, kur ju mordë në klan. Po. Ka qenë me një gjam shumë atë vogën. Duke se ka qenë vitet 1948, po, ose 50. Nuk kom po, 50 është ai. E ka pas një në Prishtin. Një në Prishtin, gjyrë hini, u kund hini. E ka pas një Muharrem Zabërgja, po, ai ka qenë referent në fakultetin teknik. Bile sot më kujtohet në Ngërmi, e kom gjyru në Tokbashi. Ai ka qenë fushat e tenisit tash. Ai ka qenë edhe ai e ka pas atë Volkswagen, tjetër kush s'ka pas. E di se fake 40.000 euro bën tash. Në atë vakt, para pa, po, 15 vjetë, në atë vakt, qëre të ashtë në buhet, unë e ka dëmtua e se ka me ka gjuhe, po më duke se së... Se ka më. Këtë di nuk është. Dërin sa so shkojnë qmimet aktualisht këtyre veturave? Aktualisht shtrajt për shkojnë. Sa për shkojnë? Unë e kam një njëpë në Gjermani, më ka thonë, bëma një të mirë për pare më së vetë. Sot bësh rahmet. Dikun dhe 10.000 euro për shkojnë. 10.000 euro, po. Që nuk është shumë prap. Nuk është shumë. Ka dikur që nuk të shetë, edhe 10.000 dhe 20.000 euro së të shetë. Që aty këtë patë në fest. Po, dhe asdugi së të shetë. Po është një Florenti i Prizrenit, e ka një, në gësërë s'ka matë mirë se ajë. Hiq. A i kuqe? Një, ja, a i në gjyrare. Okay. E që ka e bërë është veçantë? Është shumë i mirë, është shumë i bukur, është i rujtën, po, është i rujtën, është në Kosovë në koma të mirë. Me pare se shes po atë, shqitet. Dy banesha në qendër të Prishtinës. Kështu që nuk ka me bli. Intereson plet njerë që janë më shkrujnë, thojnë kam dëshirë me bo një, po s'ka. Nuk. Mare, faleminderit shumë. Me lirë kosh, edhe pe juve faleminderit, edhe që i madhat mundësin. Knasia ju, në gjithë herë, faleminderit që kjo arë me festu. Shqiptarve, pjaurojmë, sigurisht edhe ju, bajramin sëtë, që është ditë bajrami. I shola presëm bajrama veç për të mirë. Edhe unë ju faleminderit. Faleminderit. Pelojnë edhe pak kjerën shtu, se unë e kom edhe ani, një... Ani. Dolim pak. Ani. Po, që... Se e kom edhe një rubrik me prezentu une, edhe ta shte mas kësoj është një farë ritual i këtu fotografuën, Gjinja. Po, ani. Përëndirë të të qaninë, që të përët këtë djali drëdhoni, që të ju falim deri shumë, zotri Muara. Me nërë kësh falim deri shumë, zotri Muara. A jeti drëdhoni. Zotri Muara, mi shari për veturën, Volkswagen Beetle vitit 1970. 70. Kur oshe që vazhdojnë me qëndruen dhe në studion tonë, dështa gepekur mi ambyll, zhdok edhe ma bukër. Hajde t'jam byllim edhe gepeket, po pse jo. Falim derit shumë, Milot. Për para e ka të hapsire në gundje që që e ku mund është milion edhe bagajin ose diçka t'il. Wow. Po në pjesën e përparë me e ka. Se po ma to. Po. Gundje, s'dija pahirim, kështu gjatë... shletimit të rrjetëve sociale, më s'karo me po një farloj komedioni cili veshët kogja interesant edhe zakonisht del para marketeve, del para eventeve të ndryshme edhe është e luën rolin e një farloj gentlemani britanikë.